Oju njerëz, japni selam. Përshëndetni njerëzit. Sepse përshëndetja është ngrohtësi dhe japni me hongër njerëzve. Falni namaz natë ku njerëzit flehin. Abdullah ibn Selam, një sahabi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë prej qifotve, evrejve, të cilët kanë banuar në Medinë. Ka pas një pozitë shumë të lartë, një autoritet shumë të madh. Në popullin e vet, njëri i mençur. Kur erdhi pejgamberi alayhis salam prej Mekës së shpërngul në Medinë, kë po tregon tash? Thotë, njerëzit janë nisën me bollë llafi madh i vogël. Erdhe Muhammedi në Medinë, erdhe Resulullahi në Medinë, erdhe Resulullahi në Medinë. Dhe njerëzit vraponin, shpejtonin me shku me pat njeri. Kush është ai njeri? Çfarë njeri është ai? Tha dhe shkova dhe onë, dhe jo provë hafër. Gjale s'ka qirë musliman njerë. Dhe ndëgjova fjallë të para që i tha, që ndëgjone me veshtëmi ishen. Ja, ejuhë nësë, oju njerëzit, se njerëzit të bunë tash, rrëth, efshë selam, shpërndane selam, përshëndet në mëzveti, o atë imu taam, dhe jepni njerëzve me homer, o sallu billejli, o nësu njëm, fallu natën, kër njerëzit janë fjetur. Të dëkhullu lë gjennete biselam, kini me u fut, kini me hynë gjenet me selamet. Fjallë të para. Dhe këtë tash pa të regonë vanë, thëtë kur si harëj këtu fjallë. Të para që i ndëgjoha prej pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Oju njerëz, japni selam. Përshëndetni njerëzit. Sepse përshëndetja është ngrohtësi. Përshëndetja është qëtësi për tjetërin, se të ndajtina të kje respekt, se nuk e ndonjë të kje që ndajti. A ke po zakonisht, ata të cilë dëmjë të abonë ndonjë të kje që, të afrohen tinsa, të afrohen të sfletaj. Dhe njëri ju vrenë thëtë, mësë përdo ndonjë të kje që kërë, mësë pasënën dhe që ka keqë, mësë ka ndonjë të qëllën të ligë. Ndërsa kërë të apë selam, me nëherje me i qitë. E pas të ki përshëndetje, me kanë me selam, shumë e mirë. Selam aleikum. Ashtë shumë e mirë, ashtë me dëmë thanëse. Ashtë me përgjithshme. Ashtë me gjithë përfshirëse. Përshëndane selamin me zveti. Përshëndet në me zveti, o ju njerës. O atë imu të hamë. Dhe japni me hongër njërësve, japni me hongër me pi, la ilaha illallah, japni njërësve së fërë dhe iftar, japni fukarave me hongër me pi, Allah i madhruar, i ka lavdruar shumë, ata të cilët i enduar lirë, dhe japni njërësve me hongër me pi, jashtë Ramazanit, e mos flasëm më për Ramazan, o ju të imonë të taama, la hubbihi, miskinen, o jetimen, o jesira, in nëma në të imokum li vëgjehi Allahi, la në ridu minkum gjezaën, wala shëkura, inna në khafu min Rabbina, jomen abusen, kantarira, فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا ني ويوياكم ويوياكم يوبا ما همرا مبي وتم بار الله فقراء وكلمتار ونويتار وكثير وتم بار الله يوم الاثن فلمن دير E asë për interes të dënjas, por një
me këtë kafsha të bukë dhe me këtë të mira që ajepim juve, sënojmë të mbrohemi nga dënimi në ditën e kiametit të në gjindët atje kur dalëm para Zotit në ditën e kiametit. E Allahu se rezultat të saj përhot dhe vëkahum Allahu shërra dhe alikel jom. E Allahu i ruajti ata musliman prej shërrit asaj dite dite së gjikimit. Është fjala prej dënimit dhe prej ligave dhe prej të mirrit madh që ka dita e gjikimit. Wa laqahum nadratan wa surura. Dhe Allahu i madhruar jo vetëm që i ruajti prej të ligave dhe të mirrit madh të asaj dite të gjikimit, por se edhe u a bëri ftyrat e tyre me nuri dhe me dritë. La ilahe illallah me nuri dhe me dritë. E ai që ka ftyrën me nuri dhe me dritë ditën e gjykimit, ai është i shpëtuar. Po vëllezër musliman, jepni me humër dhe me pinë njerëzve sa të mundeni. E kush sa ka, qoftë me një kafshat bukë dhe me një të pinë ujë, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në hadith të vërtet ka thanë, itë të kunare, o leo bëshqë këtë amre, rruju në gjehnami, largojni nga gjehnami, punon në mësme hyu në gjehnami, qoftë edhe me një gjysëm hurme. Pra ja pësa ta ka, ja pja dikuj qoftë dhe gjysë hurme, la ilahe illallah, se nuk e dinte ku të gjinët, dhe nuk e dinte me cilën e fitan, ndoshta me qëta, që ty për nëmëran pak, me qëta e fitan, arazin, knacin, të madhët Allah, azze u gjerë. Dhe vazhdan, Abdullah ibn Selam, thot, ato që e kam dëgju për pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, pra efshu selam, atë e mutaham, jepni selamin dhe jepni me humër, shpërndani selam, përshëndetje, dhe jepni me humër njerëzve. O sallu bil lejli, o nasu njam, dhe falnu natën, falnu namaz natën, ku njerëzit flehe. Falni namaz natë, pejgamberi ka thonë sallallahu aleyhi ve sellem, namazi më i mirë mas farzëve është namazi natës. Dhe ka thonë nuk ka njëri cili qdo natë, ka thonë e i bekuar qdo natë, është një kohë ku nuk ka njëri cili lutë Allahun dhe takën qatë kohë, e që nuk ja pranan Allahu Azza wa Jalla ti duan dhe lutjen, pa mërësisht a lutet për dunja apo për ahiret, la ilahe illallah. Pa mërësisht për dunja apo për ahiret, ta pranan Allahu.